Me gjithse me ullje krasuar me vidin 2019, kanë qënë të shumë të ankesat nga kompanit private për paregullësi në zhvillimin e tenderave gjatë vidit e shkuar. Kreo i Komisionit e Prokurimit Publik, Jonaid Njëzyri, ka raportuar në Komisionin Parlamentar të Ligjeve se për vidin 2021 janë paracitru në total 721 ankesa nga operator pjesmarës në tendera, Ndërkohë që numri më të madhë të ankesave e zënë ato në lidhje me procedurat e prokurimit për kontratat për shërbime me 322 të tila, prej të cilave 94 ankesa janë për shërbimin e rruajtjes fizike. 281 operator ekonomik kanë paracitur ankesa, ku 216 për tyre ose rrëth 29% janë ankesa të paracitura për dokumentet e procedurës prokurimit, dhe rrëth 525 ankesa ose 71% të tyre janë ankesa të paracitura në fazën e vlerësimit të ofertave. Nga ankesat e shurtuara gjatë vitit 2020 nga Komisioni Prokurimi Publik, 329 ankesa ose 49.6% e tyre janë pranuar, krahasuar me 35.05% të vitit në vjen 321 ankesa ose 48.4% e tyre janë refuzuar, krahasuar me 45.72% për vitin 2019 dhe 13 ankesa ose rreth 1.9% e totalit të tyre është vendosur mos marrë në shërtim ose anullimi i procedurës prokurimit për shkak të shkeljeve procedurale të konstatuara nga autoritetet kontraktore. Problem mbetë në sistemin e prokurimeve, raporti shumë i lartë i tenderave të kryera pa konkurim, por me kontraktim të drejt për drejt, të cilat, si pas kontrolit të lartë të shtetit, përbën një të trejtën e totalit.